A keni probleme me kapsullokun? Këto lloje frutash do t'ju ndihmojnë. Nëse keni probleme me kapsullokun, përveç marrjes së lëngjeve dhe ushtrimeve, lloje të caktuara frutash si kivi dhe fisht mund të ndihmojnë. Kapsulloku është një problem i zakonshëm që mund të shkaktojë fryrje, dhimbje stomaku dhe ndjenjë rëndese. Dieta e dobët, mungesa e ushtrimeve dhe marrja e pamjaftueshme e lëngjeve janë shkaqet më të zakonshme të tretjes së ngadaltë. Lajmi i mirë është se disa fruta mund të stimulojnë natyrshëm jashtëqitjen dhe të lehtësojnë simptomat. Kumbullat të thata. Kumbullat e thata janë një nga aleatët më të famshëm natyror kundër kapsullokut. Ato janë të pasura me fibra, por edhe me sorbitol, një alkool sheqeri natyral që ka një efekt të lehtë laksativ. Konsumi i rregullt i disa kumbullave të thata në ditë mund të përmirësojë ndjeshëm tretjen. Kivi. Kivi përmban një kombinim të fibrave dhe enzimës aktinidin, e cila ndihmon në zbërthimin e proteinave dhe përshpejton tretjen. Studimet kanë treguar se ngrënia e 1 deri në 2 kivive në ditë mund të rrisë jashtëqitjen dhe të zvogëlojë fryrjen. Dardha. Dardhat janë një burim i shkëlqyer i fibrave dietike, veçanërisht kur hahen me lëkurë. Ato gjithashtu përmbajnë një përmbajtje të lartë uji, e cila ndihmon më tej në zbutjen e jashtëqitjeve dhe lehtësimin e lëvizjeve të zorëve. Fiq. Fiqt e freskët ose të tharë janë të pasur me fibra, të cilat stimulojnë peristaltikën e zorëve dhe janë një ilaç tradicional për kapsullokun. Ato janë veçanërisht efektive kur disa fiq të tharë lihen në ujë gjatë natës dhe konsumohen në mëngjes. Edhe pse frutat mund të jenë një aleat i fuqishëm, është e rëndësishme të theksohet se pa konsum të mjaftueshëm uji, fibrat nuk mund të funksionojnë siç duhet. Gjithashtu, aktiviteti i rregullt fizik stimulon sistemin tretës. Nëse kapsulloku zgjatet për një kohë të gjatë, shoqërohet me dhimbje të forta, gjak në jashtëqitje ose humbje të menjëhershme në peshë, është e nevojshme të kërkoni këshillën e mjekut. Në qoftë se ju ka pëlqyer kjo video, ju lutemi klikoni butonin subscribe për më tepër.